Presim të marim njërin nga raportet më të mira të Komisionit Evropian nga të tjera deri tani dhe do të marim rekomandim të pastër kristal, ndërsa vendet antare duhet të miratojnë. Në kushte kur ideja evropiane çdo herë më shumë është sulmuar, rrezikuar dhe kontestuar, Republika e Maqedonisë së Veriut ka bërë ringjallje të parimeve të saj bazë. Thjesht ajo është një ishull i Ballkanit i cili e ringjall dhe meriton më shumë se kur dhe nga kushdo që fillon ky proces. Argumentet e Francës se Evropa duhet së pari të thellohet para se të zgjerohet, ne sqarojmë faktin se ne nuk kërkojmë nesër të inkuadrohemi në Bashkimin Evropian. Ne konsiderojmë se derisa Ballkani Perëndimor përgatitet për antarësim në Bashkimin Evropian, ka kohë për t'u thelluar. Këtë sot e theksoi zë vendës kryetari i obliguar për çështje europiane Bujar Osmani në takim me gazetarët, i cili tha se sot është dita e fundit para raportit të Komisionit Evropian që do të publikohet pas 2 muajve, rreth datës 29 maj, por potencoi se duke e marrë parasysh se nesër hym në fushatën parazgjedhore, ndërsa para se të përfundoj ajo, do të filloj fushata zgjedhore për Parlamentin Evropian. Deri më 29 maj edhe vendet antare të Bashkimit Evropian do të kemi një gjendje të jashtëzakonshme në të cilën fokusi do të jetë në zgjedhjet, ndërsa jo në procesin eurointegrues. Si pas ti, ajo nuk do të thotë se në këto 2 muaj ne nuk do të vazhdojmë me dinamikë dhe tempo të njëjtë, që të arrihen standardet dhe kriteret që i kemi vendosur. A i theksoj se i mirë është vendimi të mos shpalet raporti në prill, sepse konsiderojmë se me shpaljen e përmbajtjes së ti në atmosferë parazgjedhore, mund të shkaktohet presion i madhë. Duke marë parasysh se në disa vende antare nuk është shumë i popularizuar zgjerimi i Bashkimit Evropian, zgjerimi me Ballkanin Perëndimor. Theksoj se qëndrimi i tyre është se cili do qoftë anulimi i qershorit, mund të kuptohet si porosie e keqe këtu brenda, të krijoj zhgënjime të brendshme, të dekurajoj vendet e rajonit, të ndjekin rrugën tonë, megjithatë ta komplikoj situatën. Edhe po të mos ketë vendim në një vend antar për arsye teknike, sqaroj nuk do të ketë as pak vendim në qershor. Ai potencoi se së bashku me ministrin e punëve të jashtme Nikola Dimitrov, më 10 prill do të shkojnë në Bundestag, që të sqarojnë se sa e rëndësishme është për shtetin të ketë vendim.